Media e tek ne me përshtime shumë vogla nuk është thjesht media. Është një operator ekonomik që përveç veprimtarisë së medias ka veprimtari të tjera dhe ka marrëdhënie me qeverinë. Tani unë mendoj se partitë tona politike ne i gjykojmë pak kështu eks katedra, mendojmë që janë subjekte morale. Partitë moderne politike janë absolutisht pragmatiste, bëjnë llogari të ftohta, leverdie. Nëse u intereson që një numër i caktuar audiencë, që sigurohet nga këto operator, që kanë edhe kërkesa të tjera, të themi jashtë që duan ngopur, është më e leverdishme që të mbash marrëdhënie me to, të ushqesh ato, apo të ndërtosh një marrëdhënie tjetër me një media të re tek e cila shkon edhe në mënyrë pandërmjetësuar si thotë Elisi, pa pasur fare, është media sociale, shumë shumë arrin miliona ndjekës. Gjithë paneli sot është me gazetar, por nuk dua që të përfundojmë të diskutojmë media se nuk duan të lëvizin nga fokusi. Ne do të flasim për median.